Vi po shkoj Sarandë se kur po kam shumë punë këtu, po rri këtu. Okej. Mhm. Ë, Gjatë mesit shtatorit besoj shkoj atje, po pak a shumë jam tu u bajt kur ku po më qënë puna. A është dasma afër? Normalisht kemi... Po, ju kallzova. se- Hajde veç edhe shta edhe për një me e krysa. Qëre, sa për mu nesër. A po? Po, po, veç që thjesht... A është tu Alo. na shiku? Ë, jo. Kur po jepni mëre të kulla i fillit, me bo propozimin o djalë. A është shqiptar? Jemi në bisedime. Jemi në bisedime. A të ka propozu? Ë, Nit po Jo. të shkëlqenjë sët. Qka që po thamë? Shumë e dashuruar për to. jo. Ë, qëre planet janë, ë, i kemi diskutu planet, i kemi bo krejt këto idetë Nice. edhe kjo është arsyeja pse jam të shku atje, do të thonë, martesë do të ketë, veç Okej. data nuk është caktu hala. Në Kosovë martesa do jetë? Ë, Sa po pyetja më e fundit duket kjo. që këto, Këto. po më duket që këto, hala s'është, shoqënia po ma bojnë, bënë në Paris, pe thirrna atje, po tash E fundit një, sinqerisht kjo është e fundit, premtoj. Shqiptar apo francez? refuzoj të përgjigjem. Refuzoj të përgjigjem. Okej. E fundit. Është person shumë i.